Në prag të ndeshjes midis Shqipërisë dhe Çekisë, ministri i Brendshëm Tauland Balla zhvilloi një takim me drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe drejtuesit e lartë të policisë së shtetit. Sa kërkoi që të merren të gjitha masat për mbarvajtjen e ndeshjes, ministri Balla kërkoi të mos ketë asnjë tolerim që mund të zënojë sigurinë. Ministri kërkoi të ushtrohen kontrollet e imtësishme. Duhet të jem shumë i qartë me të gjithë sportdashit dhe me të gjitha tifo grupet e të gjitha ekipeve. Në rast se do të përsëriten akte dhune, do të jemi detyruar të marrim masa shumë drastike dhe jemi duke studiuar që policia e shtetit të filloj të rimari kompetenca më të mëdha për sa i përket mbarvajtjes së këtyre aktiviteteve. Ne do të kemi një numër rekord punonjësi policie të angazhuar për mbarvajtjen e këtij aktiviteti sportiv. Kryeministrisë së Brendshëm u bëri apel tifozëve që të shkojnë në kohë pranë stadiumit në mënyrë që forcat e rendit të ushtrojnë verifikimet e duhura. Kush do që t'i bëjë dëm kombëtares së Kuqezi, do jetë ai person që do vi i përgatitur me flakadan dhe prandaj reagimi ynë kësaj radhe duhet të jetë shumë i fortë. Ne nuk mund të dëmtojmë një ëndër historike për shkuar për herë së dyti në European me veprime keqdashse, sepse këto janë veprime keqdashse, nuk janë më tifozeri. Pra kushdo që do thyej një prej këtyre që thotë eksperti FSHF-s dhe presidenti na dëmton pafund. Ndërkaq kreu Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duko u shpreh se qoftë policia apo federata nuk mund t'ia dal pa bashkëpunim në atyre që do të jenë në stadium. Sa i përket ndeshjes, ai pati këtë mesazh. Urojë edhe rezultatet ti përgjigjet mobilizimit tuaj, mobilizimit skuadrës, mobilizimit gjithë Shqipërisë dhe të festojmë. Urojë festojmë. Ndeshja sot me Shqipërinë që ki është në kuadrët e eliminatorëve Euro 2024.